Me gitarë të lik futur, dali këngën ma të bukur, por së ndali... Si ju në këtë qytetë, qësë po bëjnë të elatë bës fartë? Qësë po të bëjnë? Në në vesh pak? Qësë po e bëmë reta olante? Cedur, cedur. Cedur, qëto a? Demol është. A, demol. Cedur. A, qëka cedur? Me gitarë të lik butur, dali këngën më të bukur, o së ndali ju ka. Shiju në këtë. Në këtë qytetë. Në këtë qytetë. Ku e buza e papusur, dashuria i me humbur, mes të rrugës, unë qëllë po bëhem vetë, flasom. Mirë mama, shikues të dashur, mirë se po vini, mirë se po na shikoni, mirë se erdhët në emisionin ton, pak pa thënë natën e mirë, pra sot të dhëtë të filloj me emisionin, pak pa thënë natën e mirë, në ora 10:30, mërëmbi si zakonisht që fillë. Ju më rëmjë. E ka ushtru 3 orë qëta para se me ja fillu emisionet. A e mirë bes? Po, nështë ta që e një, sa shpejt u shpenzoa, fali. Uj bunari. Uj bunari. Mirë më ma. Besfak nuk e desha pësësim të ditë. Ju më rëtë deshe? Miro, gitarës. Ti kongën e deshe? Po, zoni nuk më shkejke. Ta ulan? Tu ka rika ta ulan. Maestron. Tu ka rika ta ulan. Hajde. Se ka menu nga. E këna provu, po s'po bëjke pa ty. Ja s'po bëjke, pa ty s'po bëjke. Veq, na është, na e provu. Na. Kur nuk, valon, nuk e di. Pa e provu heq. Se di në ashtë. Provu, mëre. Nuk është të di pa e provu ta ulan. Provu, mëre me kësui pe i katit 6, mos për desbo. Po, po, provu njerë. Sa mos me provu, ta ulan? Apo na shpej ka konga? Shumë. Faliminderit. Qështë nga i bën rafsh? Rafsh, shumë mirë për kënejshë. Se për nga bën rafsh, ta ulan? A je i pagun për këtë punë me nga i bën rafsh bura qyshë? Na gjithë, na së të bëjmë rafsh, na gjithë, bro, mirë, se i mirë. Që që konë ta kësha bo, valla, ta ulan, me ngu dostin, janë i shet kompjutera, a këtë tel gitarë që? Janë i shet qelë, na i dugu, ja shet në market, diqka, me shavina, kupe dihune, bën pun. S'kisha thonë, se në... A, i kështë thonë? Unë e s'pulli me ta Olantin. Djani njërë? Ja, ja, u idhënova, se nga bënë i rafsh. Nga bënë, o... Po, i mazëm këllë një thirë, po do të mja bënë rafsës. Që që e mazëm këllë? Pa një besfak. Ullë, le krejtë besfak. Tuaja këngës që ti më së mirë i di. Tuaja këngës me të buku që di. Rastësisht në rrugë të takova Në zëmër e mora Një goditje Në plagën e vjetër Pse u bëm Fati dikuj tjetër Kish marmali shumet pa Zonin me tani Një mi herë kam pyt vetën Ku je moj dashni? Jo, nuk mundem, trupi po më vdes, ti e to se për mu s'ka shpres. Kish marmali shumet pa, zonin me tani, një mi herë kam pyt vetën, Ku je moj dashni, jo nuk mundem, rrugën ta vazhdoj, ti largohum këtu do të qëndroj. Jo nuk mundem, trupi po më vdes, ti jeto se për mu s'ka shpres. Ti e to se për mu s'ka shprej Një duar të rokitje për ta ulandi në shash bugur Lete ka ta ulandi si kujden, mira gitarës Lete ka ta ulandi se ka kitarën në ndorë Po, ka telat Edhe Telat e zemrës ti mi kërë Edhe na e kem zonin për s'pona shkan Qështu po thujnë Qështu po thujnë A i din qysh
Te late zemrës ti mi ke kuput Djek jëm përvelu Mase je kret Se vetë ti Aman E që kjo ke forja ma e mirë Që kjo ke forja ma e mirë ever. E një qëfar super prezentimi Këm pas mja bo Për zotën qëfar super që që nëse, nëse dikush ka pas prezentim ma të mirë Mja u bo këtyne na i her ever në emision Kur, heq Ama, a din qysh, une po i prezentoj edhe po i ftoj, se kote kota ullanti që u munu me nashti me kaj, se sonte, sonte kena me kesh mas shumë tim bot. I kena ftu dy aktorë, që ta shkimi pa. I kena ftu dy aktorë, jënë dy aktorë të mrekullushëm. Dy aktorë që po i kthena publikut. Publik i dashur, jënë dy aktorë të mrekullushëm. Dy aktorë që me humorin e tyne, me satirën ko pas kohë, e kanë bo për veti pothuaj se gjysën e ma shumë të Kosovës. Kanë një publik e kanë një audiencë shkëllqyshme që i dojnë shumë. Fmi, gra, bura, pleq, krejt i dojnë. Po ata shojnë, nuk e di ku e kanë të lashën, e shojnë publikun, e shojnë vetën, shohën me nona, me teza, me halën, me zdi shka punë. Këllë me qojnë zonja dhe zëtëri, pa unë burko, fara e fleshtë, e do më bërveni ku Muhammed Arifi. Muhammed! Se po për nështu, se po për nështu, mami. Vespar, nga këni së përkoll vetë me veti, vlo. Këfello, ku pëshe? Mërë, këqyre, midi. Ton këtë njeri së pëshe? Më se mërë që nëjë samë po këtijit. Mirë se këtë. Kam bujtë ullë. Kemi një mirë anit. Ma lirë, ja përdush me një. Familia, krejt vetë jo. Këtë vargës, shenë anit. Mirë, mirë. Sa ka që lu qështë? Pa, shenë anit, në më shenë anit. Shenë anit. Për sport që shenë vlog, pa e mirë, apo ljodësh, ratë mirë. Familia, krejt jo vetë. Ata vlasë në umër, po që mirë, mirë, mirë ka do. Qështë pe kalani? Mirë, vallaj. Qa po bënja, qa po bënja? Qa kime bube qështë? Qysh po jo hec, mirë. Mirë, mirë. Valide, ku i ke bo flakt? Ta boja i kom bo. Shumë bukur për dukesh. Te boj, me boja, si pas... Ta boja me boj. Me boj të bardh veç. Me boj. Me boj të bardh. Ani, qka po bani, qka i keni pun? A ke po që është ne kjo njyra kafe që i dojnë nalin. Njyra kafe? Pa mo, njyra boj kafe. Njyra boj kafe. Njyra boj kafe. Gjelane Godan që i ka pas një... Qysh të thekjo, te benzit s'ka pun pa ina. Ina, benzis ka pun pa ina. Ama me mira është ngjyrë, boj kafe. Edhe ngjyrë, edhe boj kafe. Ham ngjyrë, ham boj, ham kafe. Misafir të dashur, aktor të nderuar, mirë se erdhët, jepjani. Jepjani, se kom ju marë në pytje. Kuq ka kom ju bo. Jena pregadit me Valirën si me hinë test autoshkollës. Valire? Të pytja e tretë në shka... Valire, që pëj e donit? Boksa? Që pëj? Jo, që pëj? Në pytje? Po që pëj pytje? Tash më s'pëdhumi më shumë njërë në shumë. Apo me shë që këmë bëhë që ropat me këto me urë që këmë kombinu? Shumë meqë i meqë këmë kërë. Nalë i pas ke kombinu. Gjera e një besë që të se këka... Plus këka kombinu me Edonin, se Edonin i pas ka një detaj për të kaqështë. Edonin ka punë të veta bre që rëbë Edonin ki tjetër. A mo qërë e këmë e ki? A mo s'po tentoni mu bo blogera qka? Po, me jena na... Që një a dy javë Në cilin drejtim? Drejtim të blogerav. Blogerav, a? Ku pe mani kursin, ku është hap këj kurs që të shkoj... është në Lpian që aty në katën e tretë... Mundësia parë, djallë? Lamela C7. C7? Po, që aty është... E mani, o, të shkruj. Pas në në shku, besfartë, në dhe. Po shkujmë. Ju vynë, mani shënime. Qështë të përshkujmë? Edhe followersa ju blimë. E kush ligjeran aty në falë? Kërë është një unë edhe që shëtë followersa. Po, ka sa për shko followersi? Varë, 12.000 euro. 12.000 euro, dhe më thonë 12.000 euro me 24 euro, njeri për marë ka 24.000 euro, pa ka 43.000 euro. Mirë, tani a qesim loftin, mirë mama, mirë se kini orë, Muhammed Arifi dhe Edon Berveniku, pse po shoni katë shumë? Sin. Besfort ala sin. Se për mjën pak palidis të kom dës, të dhejna bashkë moderator këto. Faleminderit. Meti, pse ju në serialin tuaj përshani kaqë shumë? A e dini që i me nona, me baba, me familje, na jo këqyrim serialin? Me të falë, rusë. Pse për le të zani kaqë shumë, besë fartisht dhe është me kërë? Po, pse për nga rëkoni. A që nga rëkjeso kjo mullë njëre me lezu gjithë ditën. Se pak është të mojë pësvojshë. Se në akshë kërë të bëjë. E, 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 e
përlohet ai dënjetë me babën e vet edhe kërcënimi më i madh ke. Tha më së mështë, tha se ja njësi, tha shkollon, a tha me t'i qes. E regjistroj shkollon, shkollon, dvi, pi me t'i qes. Dvi, tre, diploma. Kur t'i bi libra, t'i shpe, kupi, krejt. Zemë t'a bërë, shkoj shkollon, a zemë, pse po shojmë. Valla e me gjamë të thonë. Që kështë për vetë, mas parë. Që ta kështë të pëllonë, a përdi. Që më të për apoti kështë të tërtët njëri. Hajtë ta olonë, të përdi njëri. Je të u përgjithë si mu kom përgjithë e 1 milion dolarë shë kjo. Po, po se di, po, edhe gjysh. A që ashtu përshë? Se po shone, nuk është që shojmë shumë, na. Vëq në ka dollë faqe e kështu, në ka dollë zonës, në asë shojmë shumë. Në shojmë a pak. Është një dini një emision që sonë shumë. E që më më qirë vete? Jo, është më shkejësit kështë. Po është ashtë një emision që ashtë. U që ta ashtë kështë të më shumë të gjithë. E na mënu prej fillime, do më thonë, e kena paracit një shëshni tonë, një do djem të rrugës, realisht, një gju të rrugës të edhin po flasë për shumë, komplet, po njësimi pej bëshnjak, sërë, pëse ne gjuën e rrugës, gjithmonë e kam paracit në filme, gjithmonë i kam posë të edhin shumë mirë, kësë këshyrë filma, po mëne e këshyrë dhe këna diskutu shumë herë, që unë e menej që gjuha e rrugës, kur plasohet del në televizion ose në filme, se diska është shumë e kapshme për njerës. Mërë të cëtëna mi thonë f***, është është okej, bën e pepa e se s'ka lidhje. Apo më shohë shqipë shumë të po shohëshin. Ata këshyra pa qenë në ato të shohë, të bo skarfejsat, këtë është okej. Pësa shohë, a shohë në pa qenë në filma? Ja, shohë, në më shohë në anglisht. Shohë në anglisht, shohë në anglisht, për bjët aja. Nuk është, do më thonë, kërgjës, këna pru di shka trena, dhe me këna me zbulu ujtë volë, po thjeshtë vishë këna qitë një gjutë rrugës, një gjutë do të djemë vetrije, vishë këna plasu në televizor, kërgjës këna bu më shumë. Këni shku në përt në shkollës i këni ngutë që është po përri, edhe në shku në shkollës është delë paradere. Paradere shpis, pa ta zhinarë paradere shpis, po të shojnë, a? Të shojnë paradere. A të kalëzimi sa më ka hongë të gajnë, një i pëllisën të gajnë. Urdhën. Po që ta një bëne pip, se po kalëzimi sa që ka po. Mosh në e kesën me pipa, në shani. Sa, po më nalë, po më shirë. Une, mirë më nalëma, nonë më të shokë. Ta shë urna, shumë dhe po shani. Ta shë që fa e ma erët, shka ma erët. Ta shë the, po dhe shumë bëzhoni, ta shë po parasojnë, a që ke? Këtë e pak, ka mjëra. Nuk e nike vetën që më të ta, në në bo nuk e kanë, së vetën se një kërkëshet, a vetën të e kishtë të dyte në fjallë, së është më u bo më abeti për dëshmëri, sa të dëshysh. Pa, beshë në komunikacion me bo, me pas mundësi, kështë atën, mjau që ka një mikrofon krejtëve, po, si kur janë gjama qenë. Kur gjotë, do të thonë, nuk shojmë, që a shojmë nj Au, spektakl dhe më thonë di me kriju. Në qytet, në shesh, në rrug, ka njerës në përfamilje, ku do që. E danë, a ju ndodhë kështu për shambull dhe ju, kur jeni ose bashko se vetë më u taku me dikon, ose naj lokal bar, ku pe dijune, më taku me dikon, më ajo ardi, kështë tavolinë dhe me njës, mi au shoqër të më shosi, ku dhjo dhe, dhe me... Harojnë që jeni ju aktor, që ju vetëm e bani, e kryni si interpretim atë punë, njëtë përdeshme, jeni njerës. Jo, jo, njerës nuk din me diferencu që atë pjesën, për shambull ju në akon me një kafeq, bashk edhe sa i shfejua ideali, edhe bëjke një farneje me dosa, veç djemë. Ja kështë njës me pishëm edhe tha, posh mu tha, veç pak tha të thiri, nusën e vetë të thirke, tha shëqa, tha shoma tha nusën, tha se i nga martu, tha veç njerë, lust, kop, tha veç e shojë, tha mirë kështu. Posh zotë shoma tha. Unë të menu që po bënë hajgare, tha shë jo, jo, tha shën e veç seriale, abidin, tha shë kështu nuk shoj. Lejmër dha ti këto fore dha po kapshoj dha nusën. Kapshoj ma mësëm lëvë. Me dhe me hadin ti pune ki këtë farë mua beti. Po lej dha këto fore me dhe me kështut po fola. Dhe me të thash me thash që po dhuve dhe. Shoj e më dhe. Shoj e shoj. Thash ja thash me shoj nuk e shoj. Gruj në vetë do më thonë. A e shoj këte? Jo po qëvarti. E bë fështiro për sëfërë të abidin është problem se për në me qdo njëri që të në rruga dhe shka ko marak me bu një vedo edhe me jasho diko një djallë të mijës a një vloa. Dhe mi asho dikën, dush mi asho. Dhe me thonë tashko kanë avancus, po lypin foto me bo, po video. Që në Zvitër se mduhë dhe, shkoha në Zvitër ishte një shok një kodë market atje dhe po vjen një djallë po bom fotografi edhe i shku. Sa shkala blak shqiptarë, që dhe në vend shqiptarëve. Edhe u arë që më homo asë një gjysore. Po mi e më bërë me dhërë, dhe shajt, ajt, edhe në... Je, bona fotografi, dhe veç jetë dhe më një vitë dhe vlovë dhe ashoma.
Që tu sa jetu nejt, ha? Ashtë po. Ashtë jo përse e më din kamerën në ngoj, shoma, shoja familjën vlogi. Meti, a ju ka shku mene me pages mjo, po qëtu video të shoma. Po dhe me pages. Po dhe me pages. Pi 50 dhe i 1000. Po dhe me shajt, me shajt. Me motra, pa dhe të rrë. Dhe i ku tërë me një familjë. Listën e dosë mës, listën e dosë. Të dush me miqitën bangë, se shumë kërë bërë. Sigur njoni, kem të pi kafe me vurimin, që atë të sheshe, ke djelë edhe vishë ertë. Tha të këmë shënu, tha në Facebook, tha, këqërë dhe aqele, tha, kur je për kafe? Se një fshanjerin. Të këmë shru, tha? Po, tha, të këmë shru, tha në Facebook. Thash, po, a, thash, falim dire. Kafe, tha, kur me pi? Thash, kësmet, a, din, metën, a, do, sa njësën me kesh, thash, okej, thiri. Këqërë, tha, Facebook, tha, edhe kalzëm kur me pi kafe. A, pa, ka zgjenske, a, a janë... Po, me dhe me këti veç kalzëm cilën dit, a, me dhe se s'kon vaktën e me prit t'i vërë. A, së da njësër, a, se, unë, po më presin gjinja, po? Jëtë e të pru, dhe me ka dhe në spiqel që ta mesoshe. A, deshte me pyti shka? Jo, le s'pi piti hetë. Le s'pi piti hetë, që do në përbënjë. O, se e kina thirë në emision, o, në kanë rahisë, o, i valire, do të me që dhe i më fondë, do të me ngodosë, se s'ta du të kjeqen. E, Dan, a mos ju ka kalu më për disë shmëri kjo, për shambull të shame që shikeni ju aty, se une, me të vërtet, nuk e shikoj emisionin e ju, se shumë për shanë. Po, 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 e gare. A ju ka kalu, a e keni deformim? Kjera e pashë që më kesh me besmortin. E pashë për tje, po të kalzoj. A ju ka kalu më për të shmëri kjo e shomën e... Qysh, qysh, interpretoni qysh lunin, serial që është do... Tani kur delin edhe me kongre, edhe me ongre, edhe... Ola, brebira, ta bëfsha, ta... Për dryshe, jo, për të shmëri, asë ona smetri nuk shojna, jo, që po du me mbrojta diçka, po paka shumë mnje, se na jemi me familje, kom Djoltezës. Po, po, me të njafshëm. Ku për shkanë? Ullo, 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 ullo. Për dryshe, jo, jo, veç në serial, se njerës edhe nuk besojnë. Njerës të besojnë që na marim edhe lënë narkotike, po nuk është e vërtet. Merë, merë. Ka pa, misë të prate. E dune, se u mjëta të prej të këput pejës. Po të shumë e të bëmë, unë e jonë qëtë që dilë se puna e shnetës nuk ta lejën ty atë komoditet të më komën mi komë. Martinga, po të mi ka duha shka. Ta maqërë, të bëthëm vishë njeri pas ka vesh. Në që pas ka vesh kur, rëla. Në të më reklamu peqë o orë, se qëri pak kërën, qëri pak qarapat, qëri pak patikat, se një zingjirë që të më ka kërë. Të i këm teshat emisionit, e si më konë më dhena për emisionit, ju pas ka ndolë pejt e pja vjekë. Që e mërë të buë me atë shkretë, që e mësë... Jo, mërë në tash, mos ka qitë benzene, po dënë se në shajrë e volë të pahovna në emision që me ta buë këtu hënë këjtë. Qa këtë të volë, no? Për të shajtë, me dhe me për të shmëri, ta u ju ka buë atë shme shajtë. Jo, nuk është për të shmëri, se na e kena veç punë profesionale, ato është fështirë pak se njerës para gjykojnë se na shohen. Po, e ta shumë të akumë me dikone të bumë avecet një cigare, ma që të në marë, që të në pepi, e do në jo kësë e pi, edhe nuk e ti pjena zë tjetër, në di, e... Aspe, o, si në fliqesh me si të vogla, ti pjena një edhe vetje dollë, ke bëjt shpak me gojtë tëne. Shumisa, 90% që menojnë që para se me ingjirime, një pëzashtima dhe janë njësë imigrojnë. Ne se ftyra do këtë vëlla e do në pak, si kur... Qa që është imi shrumë me rullin e do në, sa që për një me të apë që atë përshtypje. Unë e di, unë e po mendaj unë dhe besforti na që jemi kolegë bashkë e dim që nuk jeni përdoruse dhe jeni te për djemë të mirë për ndryshe. Po më skaldoj njëri kesh. Ama jo qëre Valiria sa e mirë para publikut, se unë edhe do një besforti bashkë që kina kolegë. Na e dim që ju nuk jeni përdoruse, që shpiju arë se tënë, se dhe me këtë publika ka i këtë qëri këtë. Ani kush më po mërkë. Ta shtojnë ngu Valirën, a jo, kjo është e drejt, kjo folë drejt, a e marë të të menë, qëre nuk ka kanë ashtë të qëshe kena fiqeru e na. A e thash mirë. Bravo, e ke lidhë. Liduar të mirë. E ke lidhë mirë, shumë mirë e ke lidhë. On do ashtë ta mjë pytë, cili prej role ju pëlqen juve mas shumë që e keni realizu dheri tash? Cili ju flen juve mas shumë kështë në zemër? E dim që keni pas rullet shumë ta dhe se cile ka qenë ma i mirë se tjetëri, se i karakter, se i rol? Qërë, sa i përket ju e një vetë aktor, sa i përket rolleve, problemi do... E di me onë që kjo ma i mirë, atë është si gishtë a dorë, zëmë dhe njërën e ki pak ma
shumë bëzham se ke punu ma shumë të ekimat mira, se tjetëri o pak mai vogël, tjetëri mai malë, për edhe është një dorë. Si gishta dorës, që të po ka një, për shambull, gishti vogël i dorës, të krymë punë me krymëveshën, se me këpas mua. Meti, po të alëtë i pyten, cili rënd të ka paku ma shumë të? Shpulloj njëre... Cili të ke po hajrin ma shumë? Pa e të fara, na, të fara i na vetë producenta, vetë e bojmë edhe... Normalisht të fara këna fitoj ma shumë se si këna fitu gjithë krape, se... Se sot dojtë se të pagun dikush me një serial, kur i e vetë producent, kur ki i produktonin ti... është e pa mundur me s'me fitu ma shumë se si të pagun dikush, është e pa mundur. Apenin... Po që s'peni që të jamë në? Apo e vazhdani që të emision, vishtë të në bësfor të shkojmë... Ti ndreshin do shanë, dhe s'fat qullo jam, qullo. Po, kena me mi shtat puna, për shetë dojnë një një. A di qam të ike një gjakovarës, ike roga është nga fake prejnë e batë. Nga, bravë dhe të. Roga nga fake prejnë, ka po biznis, her fitën ma shumë, her ma pak. A për shetë që të utroshu që a ka njësë me mna i dur të mirë. Edoni edhe kja emrin Edon, edhe Edoni u lidhë shumë mirë, se Edoni, e doni shumë këtë profesion, këtë punë, edhe pikresht mas shumë ti pëmdu këtë serialin që e bëni fara e fleçt. Që sa ko jeni, sa ju ka zgjatë, a jeni lodhë për kësaj pune, a veqë të ju dhejës ma shumë e ma shumë? Dhe realisht, na që 3 vjetët diçka jemi më bashkëpunim. Me farën. Me farën. Kjo ka qenë vazhdimësi e shpëkënozit, edhe kur jemi shkëput... Karakteret. Karakteret. Kur jemi shkëput, masane kemi fol me Metin, kina bisedu dhe këtham, hajtë po provojmë t'i qka t'ja nisim bashk. Edhe masane që tashe 3 vjetë. Jem, që shorë jëmë bo 3 vjetë? Që shorë jëmë bo 3 vjetë, nuk është punë e fështirë, se krejt vetë i bunë, dhe më thonë, vetë producenta, vetë minjek, sponsorat. Vetë gjirani. Jo, me gjiru zgjirojna, ka të ndole dujna mi janis ma iPhone, po është punë e fështirë, ju e dini edhe vetë, nëse je shkon në njëset gjirimet edhe vetë gjiron, e kryin teksin që shko ndryshe. Po ku shkon me ngajt me minjek sponsorat, me këqyrë gjirimin, lokacionet, krejt bashk, normalisht unë mytë të po, ma shkon të me kalkit. Ama qatë shkrip, zama qatë shkrip. Ama qatë shkrip. Besfart nërgëmë! Punë e lëdhshme, Besfart. Punë e lëdhshme, te i sa finalizot komplet produkti. Ndo këtë kolla. Ma dhe, era që të jarë, që të jarë, që të jarë dhe era. E shala nuk del era... Uj, me shim... Me shim... Jo, se të kjena. Të kjena, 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 E që është të u ndërprejmë një 4-5 herë? Jo mërë së ndërprejmë, unë e veç për dike ku mi janis, ka mi janis e ka me bitis. Met... A si bëngështë për vejtës për i dështë i ledzën, a? I ledzë, i shkru, i përpunë, i... Ti atë e këjtë punë vetë i bëjë? Po dhe po e së adin... Adin që ka hajtë? Hajtë bashkë që adin. Hajtë bashkë që ju bashkë, që gjëjtë të pëtumë të kohë. Po e adin mi bëjë. Jo, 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 se të adin, që e penali, mi këthejmë kamerat, nëse s'ke thonë, hadë e Po dhe po... Vetë, vetë mi qitë, vetë. Sigur të... A, ta vishë të edhe, nashtu vetë që qitë. Jo, unë s'dilë, nga s'kina emision. Jo, vetë i ka qitë, po i ka qitë një letër. E këna posë një emision në me dune. E këna posë një emision në me... Sonë të pëdesh, a besë përzdi që nga ka qitë. A që me isë në bjetë, në parë me zvejnë, ti po me këna emision. E këna posë një me dune një emision me një radja. E tash? Një Unë me nuk jam fort i mirë për me bo pytje, me bo kësi tema ase. Ja, nuk jam fort haberi. Edhe mi bëke fjolla, ka 20 pytje për emision. Vrat, ne këna pos një herë një aftë. Fjolla, gruja. Gruja, mi bëke bo vrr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 r
Vishto hongër hamburgerën, se pyqe të gashme, dhe anes ke unë i shkreti. Si me ndoni se një riu i cili... Po du me pyt me të mës ka me të naj pyqe që nuk e kesh frizu, se ka 20 pyqe, për mes janë garant ka me të naj një. Valla, ja. Naj për cilë, shatim. Turja kur këtime, laj, dhe të një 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 Me bo me në po në emisionin e parë, se kemi njësë për diçka tjetër, veç kërë kena bo vetën që kena do në radio. E, që ka bo me radio? Pse ndërprej të? E kemi ndërprej. E kemi ndërprej. Se kemi ndërprej, është ota ma kanë thonë që jo, mos se ne... Një herë jo, të në këtë shumë.
Mirja o pas kam bu. Se do ne kesht konfellem ka të ato. A ju kanë qita që kanë? Jo, as nuk ka kanë qitë, bile. Me ka kanë të qërë. Si e për të jove, po. Vecë jo kanë qitë derën, kërin e orda. Vë shkumës me ke kartela, për për qo, po. I kanë dru qenë, të atë brova. Po, kete pas kanë kry. Jo, vështjeshtë me... Si pas do informatat që i kemë, që do ajat shtrajt, si emisioni shtrajt, tiri të shtrajt, zdi që ka njerë më atalesht s'kem pare, s'o përdi. Më interesoj me dit që shë keni fillu, se e do njësi me të regu që shë keni fillu, se emision që ka përkundur. Emisioni i borë, do më thonë, është spektakl, e kina njës nga kapi shumë emocioni. Për shëndetje, shikoj se dhe dëgjus tonë të dashur, është hera e parë që jemi në radio non-stop, këtë emisioni, është hera e parë, mos harroni se ne na shkoj, dhe më konë 2 ore emisioni, është hera e parë, besë e kina ngu me metë, a e dhe tashë një për mi, 15 milion herë e kina, është hera e parë. Meta, e din që është hera e parë që po thëmë, që po thëmë, që është hera e parë që 100 herë, thëmë hera e parë. Që radio sen shumë e mirë, se u mishnum një kodë gjotë me ato, po që... Me radio? Po, tash. E me t'pyt t'ashtë t'i edhe radio, serial, radio, film, teatr, cilin në prej t'yne t'katërve, si t'koma, reklama, cilin e kishe vequ që kishe që t'përshtatë t'y që t'flanë mas miti për lojtë zemrës t'one. Që t'ku ko pare? Ka dalë Mercedonin e t'pyta? E di mërë në komendje, që t'ku ko pare? Ku ka pare se mësit... Qa të ku ka, s'ko lidhi? A ku t'ka pare? Këse në bunar t'a ndyshe? Jemë bunarë, për që t'i nësërë, që pjehu. Filma të atërë, këse arë... Këshë një qëtash në epizodën e fundit, qa ka bo... Varja! Qa ka bo? Qa ka dit me bo varja? Dhe i ku e ka që hajta, hajtë ka zëmë spektate. Hajtë po na interesant, të kemi edhe premierën të shë. Lojna, tri pika dhe pik pytje, pik qudice, edhe një pik pytje dhe lojna. Dok lapa dhe... Pa, një amë një me nga të regu që veç të pregadit me bilero, a me këshur me familja jo? Pa, s'kisha thonë. Qa të dhe? Nuk ka pa të preferume. S'kisha thonë, s'është një pjesë ku këthejt këm rapa dhe... Mos më thuaj, edhe zbulohet... Jo. Jo, këtë cele veshën edhe vishë mbukzerica. Mbukzerica, është... Unë e kom pa diqka, përqa të në skena, më dikon. Ja, unë e se këshyri. Vishë mbukzerica. Qa s'qyrë, bre? Po, mas shumë të e këshyri te, po lej forët. Po, në shtirë, po, nuk e këshyri. Komentin e parë me fake account të bënë bësportit, dine. Me fake account ta. Jo, ato të parën. Komentet ma palidhje që i marrë një kështo, ose që ju bojnë muni juve në ciklet. Ko, asë një komens të abonë muni në ciklet. A i ledzani? A i ledzani? Po, më ledzojnë, apo asë njësë në abonë për shtypje. Fjellem kanë qenë ato që në kam bu për shtypje, edhe këna marrë shumë gatë zemës, po tash. Jo, më në të... Tash e len zemën të avolinë, shkon dhe në tjetër i ledzon komentet. Jo, ideja është nuk... Së mund është mu bazu në komente që a shkru në bëdën njane që është të nëjë se dhe me në glivau nga të një darë dhe me një unë dorë të i rrët dhe dele dhe të shkru në ty të shanë, është ti me më njështë me marë seriëzesht atë farë puna, bëdën. Ose të kërcënarë, unë e kom dy vjetë unë e kom një kërcënim, bëdë që më bëhet konstant, bëdë që ta shumë nëllë. Për një personit? Po, për një personit, unë nëllë që ta shpa, bëdën. Ku më të kërsnu, dhe një qatë mjështë, atë që është të rejtën kanëp, a përden, aje ka moshë shumë sërezesht, atë farë. A e ki denoncu? Po, është në polici rastë, aje rejtën në Suedi, që e këna zbulu, kejtë ku e të tërën, e kejtë e këna zbulu. Edhe vazhdo në prapë. Pas ka dhe këse... Po, më të shë, kjo është, e di në gjemë, kjo është ka herë, është që dy vjetë, dëmonë në... Njeri Këtë e di, e kanë... E pse pikrisht? Nuk e di, s'ka asë një arsye, asë nuk e një. Jo, veç, qënë se më ka teq? Edhe zakonisht e ka me nanën tem, apëden. Shanë, bënë vidë, bënë fotografi, publikanë, apëden. Merë foto, nanën e të shkijë. Ti ka gjithë fotografi të nanës? Po, edhe i merë i bënë montajë, apëden, apëden, si me nanë që një fotografi të nanës. Apëden, e di edhe montajë amaterskë, e që së lëbëdanën me dhe me kështë keme burë. E kam policia, kam le dosjen. Po, në këtë punë mirët, po është qashtje që s'ja vlen as me u diskutu, as me u përmend, është diqka që s'kishëm pas që e fiqë. Jashtë a kësoj meti, a ju ka shku mendja në herë, me thonë mësë pete prujna me që të me shtu të shame, ose në isen edhe me lonë, si me thonë, me vazhdu me diqka tjetër. Valire, unë e isha përgjish këto. A thjesht nuk ja unim për atë punë, vazhdo një punën e juj, edhe bëni... Po se mi hap pas një, e kësh Po, me nëjë, njërë, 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 se dihe, pispa, jo, ka qenë një tendencë, realisht që
Kemi thonë, hajde të nalim, pak vështë të këshyrëm, du më vështë një epizod. E këna bo pas një të shome, është një epizod sene dhe... Vjuzat, minus. Jo, vjuzat, s'ko lidhe me vjuzat, se njështë ashtë e këshyrëm, po... është ideja se njështë duhet mungën fara, abdi në dhe nuk është e më farë nëse nuk shane, nëse nuk trajtohet, nuk mujnë më eduku Gjiza dhe Lirdoni. Nuk janë asë që për ne o qëmë, sot dhe ne të sotin atë dukum. Ata mujnë me ljuj që jenë atë dukum, në likur, po... Me njërë të kuqe, së mujnë atash me botë zesë, njërën e kuqe, njërë e kuqe është e kuqe dhe u kryaj më abe. Kuqe, kuqe, ziz, aziz. Edhe ndu me ta bu një pytje, di që i sa po martuar, edhe i fulli dashuruar kjo pytje, nështë ta palidhje me ta bu, si zhe që të më qërë si shtrajnë, a nështë ta që i si në kra ullën. O jo, me doke, doke, që është të mëzajnë. I bim shkërt më habetet, a e kështë të ratu grumë për 1 milion euro. Po, mëra. Që është bolaj. 1 milion euro, kështë të bërtet apo mëra? Kështë, kështë atit mi pan të avëllin. A me t'i po? Po me t'i u përqyri. E kështu transfer në banka kështu pra nuk? Po, e ashtu po. Apeve doni... Apeve ma serios dhe ti qisha transfer në banka kështu... Apeve doni, asë për 1 milion euro. Kuj halo, pa e kry mirë, kuj kem pëmër, dhe me këveqa mi pare të shkëp. Ma bre me ta, di qëfar djali e konë, se të qifti atë, qysh je ka t'u folë edhe për 100.000 e kështu po këtë farë dzeze. More me bebe këshur, fa halë halë për 10.000. Zgatë të duhet për 3.000. Sa i përket soj punës të ratijave këto, nuk njëri... Ajo nuk është punë që matët me para, për të në qysh me të mesemek, në t'jelot 1 milion, të ratën... O, këtë ratën edhe pas një cënë. O, këtë pas një cënë, këtë në përse pomesh, edhe jepin pare, se lipë... Dhe shprej se mu të ru. Edhe jepin pare. Dhe qysh, që dhe do një ka herësh me vjosën, edhe në që 60 me fjollë. Kur kërë një farë partneriteti Me partnerin? Me partnerin. Êshtë, dyqysh ma nuk arën si kërgjesin. Nuk e shemë, ma qysh me thonë, nuk njën kërgjë, vëdim për tjera, se dyqysh nga bo do vjetë, që të është. Met, nuk e di që është bo, po e di që nuk është bo në i film të na plus 18, vëdim asë i filma, vëdim për çka e kom fjallin. Me u bo një film i til të na, edhe me t'u ofru roli, edhe me t'u ofru një pak jese majme. Ta është, jemi t'kjarë, pëdim për qëfar roli për bëhet fjallë. A do e pranaje? Jeste i gaj edhe pak. Jo, edhe mëse, se s'kom qaqes. Te kësha pos një trup të mirë, po. Do e qa den, E dan? Po borët për qmimit. Krejt me pare pas kanë me i valire. Sko pare, ka këthi ujë për pjeqë, që është është e puna, ajo. Problem është me bua se firma, se nas besh me po tutëm. Lemo me buna i të tja. Po që ta dhe thash, me bu vakja me kriz, pa iri mu bu. A do e prananit? Thash me bu. Jo, s'pe pranaj ka. Pëllojna me jo, a? Me jo. Po vazhdojna me pyqe tjetër. Kër jemi të paret, e danë rulli që është pagu mas pakti dhe mas shumë të në karierë. Se dim krejt që në fillim të karierës dhe me thonë nuk jena me ato pagesat haj-haj, ashtu kështu nuk jenë të mjaftushme pagesat e aktorëve në Kosovë, sa do që mendujnë njerës që jenë të mjaftushme, po kështu me këshirë bëk falisht gati krejtën pagesat të lëta. Realisht, nëse veç muj me thonë karierë me komunisë me citën, kështu mu u boj famshëm, edhe ka qenë një prej roleve që u pagu mas fakti. Te citi? Po, citi, i cili ka shpërthy edhe ko marrë kamt me atë personaj. Karakter, a mas shumë t'ju më pagu të fora e flisht, drejtori më ka pagu. Met, qa po ullë kryt la? Kështë të më pagu mas pakte me një film. Me një film? 2009, më bëhë 500 euro e këmë marë. 2009, s'ke ke pagu paka me, sa të rekonë të faja 500 euro. Va, va, njej. Ne i se më parët sa ke gjiru, sa të gjiru një këmë. Për komplet filmin, a? A, kështë ditë në këtë pasë? Ja, po, ditë 500 euro. 500 euro jëmë pagu, qëse, edhe në teatër njerë jëmë pagu rol kërësor, jëmë pagu 600 euro me një shfaqe. Edhe me një reklam njerë jëmë pagu, pa të jëmë konë në vitë panë, nësë ka bëjë 150 euro. 2 metra drutë timërët. Po, 150 euro jëmë pagu për me një reklam, edhe njerë më shku me një film, këmë lujtë një kolegi joni, s'pja për mene emrin, për një skenë më ka thirë me lujtë, më ka bojë kam vështë 100 euro, këmë osë problemë, s'ka lidhe, më stanin.
Se si e kisha shak. Edhe kur s'me ka unë atë pare. Këto është kam vrej. Aja, lipi më vërzin. Se atës më ka unë kërë. Publikisht lëpja. Thuj, ka mirë që dashë. Ja, bës e pja lipim. Dali pim në i sen. Misjën e ora dhe s'me ka unë kërë. Ka e thirim në telefon që të e bujmë hurë. Thire në telefon, thuj që atë pare, thuj se po më vynë. Që ta është po më vynë. Dhe me thonë, më vetëm asë edhe... Thashat, bëthash edhe jartë kesh, më dhe me ki kom me qëtu një që nërë, e kure kom thirë, se kesh të e mi t'u për pak. Kure kom thirë, se njëva që e këtë shukejnë dhe parët, dhe për tjire, thash, falë betin, sërë shumë, thash, po atinu më ke thonë, jo, dhe e kom mjekat s'kejnë ndonë. Ajë, nëse është, po e dim për këtë në kanë gati. Pala shumë e këtë në kanë gati. Gjithë nuk e këtë probleme, të Sa mirë ku ka rësë të tunë. Kina i x-skenën, se i ki pas 10.000 për më pagu, po i kina i x-skenën. Na bohalan më matë. Na me ke ketë 100 bakë. Bohalan se ti të mi 2.900. Sa në që nga jetë pas t'ju babakia me thirë. E dan, vdu më të pytë cila është figura publike që e ka famën, por që nuk e meriton famën që e ka. Of, Steve. Tash, ka shumë njerës cilët se meritojnë famë, Po, nëse kisha me quj dikon, se di me emën shtët. Që kjo e Dona James, kujtimi, që kjo... Po, vëllaj, për në me vëllaj. Po, është... Unë e menaj, po ne, është... Po, për cëfar është ti e men? Po, është benirë, nuk është... A, vëdhen, me dhonë... Asë shumë hapsirë... A, po, kuptaj, no, nuk e të kalëzu kërgjë. A, vëdhen, që ishë, nuk e të kalëzu... Nëse vëzdo me ditë kështët, Veqen hin në TikTok, edhe fatkecësht është shumica njerëzve, jo ka të knejt së artistat që hin ose kopin ato. Jo marë, pra ta s'pëm interesant, po TikToket atë e një mujtë dy edhe ikin. Jo, marrin fam, po marrin fam, e marrin kishë, po të të shumë bare. A bedin, e del dikosh e cilin nuk i kara kur ka shkolla, edhe janis bën laf, edhe del cumakavot, bën gjeste, tragedi është për neve, edhe ishe qëfa shifra maramen se marrin. A jënë artista këta që po fletë, apo jënë veç kësoj palidje? Këta bëndë famshëm. Je besë e qëre, nuk ka artist që bëti famshëm e se meritan. Saj për shatë pun ka kry shkollë, besë fatë, da vëdhen. Aj për shatë pun ka kry shkollë, për me lujnë të adërë, në film, serial, mu bëj famshëm, saj e qaj e profesionit tina. Da vëdhen, nuk mund është të mi thoni artisti, kush do qofta, aj miri, dëpt, maj niri mbot, maj dëpti, edhe u bëj famshëm, aj e meritan atë famë. Po ne, pej... Whatever. Pej atjet me ardhe, me t'kallzu ty, me t'shrit moral, abdin, kjo për mu është e pa kapshme, pa diskutushme, pa... Abdin. Jo veç për ty, po për krejtjën t'ashtë me kone pa diskutushme. Abdin, është diska që së... Oti, jep, kompozitet asoj pune, është të mërshme, në menej. Që është kur t'japët mundësia gjithkujna. Absina. Metja, edhe do më përdo të lim pytja, a këshit marrë pjesë në Big Brother dhe a këni pasë në të një niftis? Jo, nësë kësha marrë pjesë, pa mrej, nuk përdo që s'komit në ashtë në tardë më nuk isha marrë pjesë, po jo, qëtash për qëtash nuk kam asë energji për Big Brother edhe nuk jam në gjendje, mu më shelë me një vend 3 mujë ditë, përshka që kemë shumë punë jashtë edhe neve zdo ditë aty më rana, neve na kishë kushtu shumë jashtë. Nuk është që fitojmë na me dhe me kështë dhe ditë shumë, se bua këtë 3 mujtë dhe s'fitojmë me. Me ta pagu, me ta fitë njështë? 1.000 euro ditën, ma pagu po. 1.000 euro ditën po. Të më thonë, e morëm vesh të panë nëse pagu një 1.000 euro ditën e kometi. Maksime, unë e zhë 2 ditë. Do më thonë, i merë 2.000 euro se ka më të dikonë. 2 ditë. Që e vishë 2.000 euro, i merë dhe 2 ditë shkojnë. A një dhe përshanë një 2 ditë, ashtu në dime. Qështë të keshë po nalim pak për... Ki pasë për? Po, unë e kom pasë, po nuk kom pranu jo, po kom pasë obligime, kemi serialin që na merë shumë ku, kështë që kam pasë një jo. Një jo. A dhe dhe duhet me thonë jo, se me bo me hiky po, 3 mujtë ditë, me ti s'ka që ka bënë, jetë pa hangër, apo se puna do... Pa duhet bonim dy fesh që me kompenzuar me njëtë. Ja, me njëtë, për gjysë puna e doni e hameti, për gjysë njëtë jo nëra. Me që t'kesh me pëndalimi, po me që t'kesh me do t'vazhdojmë pas një bloku të shkurtër të marketingur.
Kujdesim ndaj klientit 24 orë në ditë e 7 ditë në javë. Shërbimi tjetër nivel. Art Motion. Shtëpia botuese Dukagjini ju prezanton 5 tekste të reja shkollore për ciklin e ulët, të hartuara mbështetur në kriteret e mashtit, sipas metodave më bashkohore: edukata figurative 2, edukata figurative 3 dhe edukata muzikore 3. Karakterizohen nga karakteri edukativ dhe informues, nga ilustrime tërheqëse dhe cilësia shtypit, përmes të cilave pajisin nxënësit me dijet themelore mbi artin figurativ dhe muzikën, si dhe nxjerrin në pa talentin e tyre krijues. Matematika 3 dhe njeriu dhe natyra 5 karakterizohen nga informacionet logjike dhe projektet, përmes të cilave inkurajohen nxënësit të eksplorojnë, të hulumtojnë dhe të zbatojnë ide shkencore për të zgjidhur probleme të ndryshme nga jeta e përditshme. Që të arrijnë të gjitha rezultatet, do t'ju vinë në ndihmë libri i mësuesit për secilin lënd, tashmë sipas modelit me sukses të dëshmuar në arsim. Librin me planet sipas periudhave dhe planin vjetor për lëndët përkatëse mund t'i shfletoni në webfaqen e shtëpisë botuese, dukagjinibotime.com. Pasuroj jetën kulturore dhe të nxis debat intelektual në shoqëri, duke sjell në gjuhën shqipe autorët më mendikim në histori dhe që kanë lënë gjuhën të pashlyeshme në traditën e mendimit. Transformimi i ri i sferës publike dhe politika deliberative, një përbërje reflektimesh të Jürgen Habermasit, është libri i parë që rihap siparin e kësaj kolane. Ky libër është sa i pashmangshëm, aq edhe i domosdoshëm për të gjitha shoqëritë, e veçanërisht ato të cilat të shpërimisht përpiqen për konsolidim të rendit demokratik dhe krijimit të një sfere publike gjithëpërfshirëse, e cila fton për konkurrencë opinionesh e botkuptimesh, duke ju referuar arsyes si të vetëpit arbitër epistemik. Më pusho moj në praror,
falmat voglëndor, më pusho moj në kraror, falmat voglëndor. Po më mërmoje si kur vala, jetën ti me ty ta fala, ty ta fala, krejtrinin, ma shkurto vetmin, ty ta fala, krejtrinin, ma shkurto vetmin. Letë qeshin e syte tu, ajo ftyr që shumë e du, që shumoj me të vogdë në goj, me ty jeta letë më shkoj. Letë qeshin e syte tu, ajo ftyr që shumë e du, që shumoj me të voglë në goj, me ty jeta letë më shkoj. Bravo. Sa ka zonina ëmbël melankolik. I konzova që këm urën me qëra, po, këm ka zumbën. Qmende, djelësh, qmende. Pej kur je orë, da mi po qëra, pa da me qatë botë të plinit. Vocën e plinit, e anista shkollës. Këtë në gjyra, po në kam burin krejtë për të kalë, ose me ka shkollë. E cum pas, se tash është... Mire ki, është atje. Ne, duje. Vaj këthejët. Isha Allah se e të vish. Mëse më keç kupto, kur gjatë. Jo, jo, jo. Valire, më... Mëse ashtë nuk shtjen. Kujt pëtutesh, a pëtutesh bëjnë anjones? Ola pëtut na pak besfër. A, dhe në që në dodo, mëse s'ka kamera? E da me unë e mëqetës, pështu e tëtë. Arshtë një dhomë ku s'ka kamera, po shkova mja që dhe tesha dje dhe kër shkova atje, tash ku s'an gate, pas në amërës bish një dherë në ndojke. Tash atë shka thërë ma besin një arshtë krejt, tash dhe e teshat. A mu të në po ajo? Jo. Jo. Ishtë ndjeva, ndjeva, kështu nga. Hajde dhe një kanë sepë. Valire, mos, valire, mos. U, kështë për një merë, sa mire boni, a. Kushtë të telefon Jo, kërgërës vësurë. Jo, ke dikush, kush ke telefon? Jo, kërgërës vësurë. Me të nëzërët e shatë të këtë. E bej karë, këse, kemi zvritje. Kemi zvritje, a, na që me ndën kështo me. Meti, emisionin tonë di që përcjellin me familje regulleshte, kështo, parimderit për përcjellin, tu ka bo marak zorfi. Kemi këto, këtë sfidën me zorfa, që e hapë një zorf, që fa shqiet pas zorfit, që atë të zarfit, se si shkruan, atë natë, kur shuot. E me një zarf, unë e bi, ku po shkanë? Unë është nërejtë, zarfit. Qëtë të qëshke? Hajtë. Shumë mirë ke që të konë mendë i peqen, po qëka ki me bu. Ska lidhja. I ki, do kila, po... Qa... Se vre po pështu më këtëm që që ambone, këtëm lëvë. Mere një zarf. Mat! Me në zirë, në zirë, i thut ju e të në zirë në i basë. Mëse qenë njerë, mëse qenë njerë, se kemë du mu prega ditë. Du mu prega, Valira e gati ti. Gati. E donë? Po, hajde. Ta ulanë të shpot, se ty je... Po, po, shtatë me zarë, po, e hapi. E hapi zarëfin. Hap zarëfin. Hap zarëfin. Dëm, dëm. Keni fituar. Valla, keni humbur. Të rego fotën më të sudecme që e mba në telefon. Type. Që detëshme. Po, a na bjen me pritis? Jo. Tja valze një fotografin mu isha me zetë. Një fotografin në detë që e këmë bu. Du mja u kalzu se... Vesh, jo në një asë që i bën te që ti këmë parë një a një a dy. Ja, ja. Kështë e që po me ndarë. E dënë të i dënë, garantë i ke po, ha? Që ta po e me pështrua? Telefoni ti, telefoni jam njëjtë. Njëjtë i keni, ha? A i ndroni telefona kështë mja këmë? Për e se e kam në këse. Hajt. E kam në Viber. Qështë këshyre në fotografit e tua në Viber? Në qëtu? Ha, që? Nel. Te këshyre jonë edhe të... Të vlerësaj. Të vlerësaj apo në... Qërë më qëfarë fotëka. Asë qenët ma shumë tja? Jo, dhe. Ku, më shumë. Nuk je këtë të fara e fleshtë. Të dhe në emision pak pasë të natën e mirë. Këtu është krejtë serioze. Ju lutëm. Cëllëm? Da të që kom bajbru edhe... A me atë... Êshtë këj me ti... Musë për një gomë... Numëri besërë, që se të mësë është numëri? Me një gomë me ajer, këthe ndeti që lojnë fëmija,
Mete ka qitë gomen për me dalë në fotografi që me qenë fani. Met, të uroj shumë suksese, karierë, njetë. Shumë më nderit. A dule dhe numre? Ja, numre s'ka dalë. Pse numër të kujtë ke? A? A? Numër të kujtë. Numër të kujtë. Numër të kujtë. Qa besë? A dhe në një halë o ma? U shtu. Qa e njëjtë, a vizë tash në size. Ku, ku. A ma qëtatë, të regoj. Qe? Kjo pak ma. Këshërne, është... Besfar dhe qënë se... E vërtet është, me t'i fshijet pas gomës fëmive, që lahen kremshina. Cila është goma? Cila është goma këtu? Me të rej shumë suksese, vlo. Shumë, shumë për dhe. Ta mandëm, më thamë. Fani e, fani e. Mi u këthy pakës punës t'juj bashkohore, bashkvlazninore, bashkë që e bani si producenta që s'pa t'jena. Që e të bubre, me të? Halo? Motra jam të më gjithë unë të flajt. A i sigur që e konë të flajt? A i të flajt, vlo që jo, bro, kjo, kjo së kur gja, që ka kemi mujt me një ndete. A, o, spektakl, dhe më thonë, shkojnë a one, meti, burimi, në Shqipni, ndete një një javë, edhe laf më abet, o, bro, me flajt. Ja nisi kë. Qështu ja nisi do zana, do më do maca, t'ler me. A, une met, met, hec po njën, met. U kësi në anën tjetër, ta shëqër se pështum. Ndrej, zani. Po, veç ja nisi tjetër një. I ndrej, do më thonë oktavat. Ja nisi, a o, spektakl, do më thonë. Ta shësar, shkojnë a kjo në dhomë vetë. Ose e kalëzaj fotografin dhe të që shë shpërinë, ku më të grafu. A i tregoj e kljuta. Së po më lasë kësa, ajo është të mërshme. A, është nëjë foto është... Ja, ja, ja. Zbën ajo. Zbën ajo me dhe doni. A, së plus 13, ajo ishtë në krejtë dhe karjera. Ajo të nëjë miliona që kush më rritë shkojnë. është kësë sajtë. Nejse, ndrojmë teme më bësë përse. Po, po, jo, ndrojmë dhe kjo këhu. Se u presh ma vetë që të krejtë. Po, që është tenton në bësforte me të me qa që... Tenton dhe në fund, ha? Qa, a të shohin që ka është ajo, që s'për nga kalëzën t'i neve. Unë e jaja ndërë e matë mirë, t'ja t'a që... Na, unë e dorë në me burimin, kemë që s'ra kur të të mira me zvete, jena, du mund, që s'a ko bashkë. Edhe në me ku shkojmë, që të dika që shkojmë që në përpushime sene, budalakia që i bojmë atje, veç, njëherë, bet, janë nisën me pikta, asë në spi alkohol, janë nisën burimi, asë të tupi, edhe janë nisën që me honë dhejtë të saba, deri në 4 më në gjestë në istrë, dhe me thonë. Edhe në 4 ka njësë me zbor dita në më plajë. A lakë të netë, une me tasë, une i këvillë. Të te omajt ujtë e detët më së pjallë këne. Dhe ke qëta vjen një mojnë, më së tot ne. Na ullë, ullë. E donë që të pak më këne, o burim më së tikë. Dhe të nejtë gati. A e pine, e donë që unë të amë ujtë, me të burim të... O zja, knasëmi për gjithësi, knasëmi shumë. Me të, unë e di që me edunë një raporte shumë mira dhe si kolegë dhe jeni dosta. Po me kanë nuk ishe bashkëpunu prej... Aktorëve kështu, a? Pre aktorëve, pre regjisorëve, ose kështu ta ka thy zamërën, kështu që thu me qëtë njëri ma në zbashkë për nejkur. Kredi kemë ka 2-3, që nuk bashkëpunojmë. A lidhe, si ju, unë e thashtë edhe ma erët, që ke puna për formë, dhe mon artist, aktor, këngëtar, whatever, që ka formë, në me lejnë që aje e meritën atë formë, edhe për punë, unë e dheri sot, kur njëtë s'kum pas me kërkën, do më thonë problema s'kina pas në e farë. Me ketë këm qep me bashkëpunu, me ketë këm qep me punu, edhe me mujtë ketë edhe ju kësha një mu, për me mujtë një farë mire me bo një produkt vetin, ose ketë qëto që e kina bo, na, do më thonë, mu mënu, mi au kalëzu që atë rrugë që na e kina ndërtu na, nuk e këm pikë të lashe. Po s'kam dikon kështu që më bënë, do më thonë, që s'kisha asime të, që më bënë për shtypjet të disa aktorë që, për shambull, i admiraj puna. Puna, ty në për shambull, Arben Balokun e admiraj për punën edhe analizat që i bënë personajëve, është i pa zavendësushëm, nuk është dhe dykë, edhe një aktor tjetër si kur Arben Baloku. Më në kumpërnu një janë në teatr me të, është zëti më adhaj, e admiraj për punën që e bënë. Duka gjimë pëdrime, në admiraj për punën që e bënë, që nuk lëshën pesë, e thujmë na,
me jashtë, Dugi Lun, filma, në karikaturën e filmat të Lëvudit, sa filmin e fundit e ka me këtë The Crow filmi, Lun Duge, Lun i Pëllec aty, mu më bëm shumë përshtypja ideal që kur njërën që 10 vjetë më honë merët me këtë puna, për audicione, ka stash agentët vetën, me ka në Bosne, mu te për shumë ka po përshtypja ideal. Ka dhe aktor tjerë, përshamu me profesora, kërë më karo me lujtë nga për film, ose nga i shfasja të shka, dhe më nuk onë me profesorin Luan Jan, kërë kena lujtë Pranvere vënua në fshatin e Haruar, shtu i shka një titull të gotë. Pranvere Haruar? Pranvere Paharuar, Pranvere Paharuar në fshatin e Haruar. Kemi gjiru në Voskopojnë, një më unim konë për vetë një 15 ditë, edhe këm lujtë me Lukin e këm një skenë aty edhe në gjyshë është knatësi me lujtë me profesor se për shumë më shikë e të e bo një farë skenë, sajnë edhe vike. Kalëzën një shka, bëdhen edhe ty të mush, të motivën, avdhen. E jam për shumë, që ashtu me shkëm bini strejtë, këmë nga lujtë që ashtë të zënjë të kë Adnan Gafazi, edhe me të shumë, këmë galu mirë edhe jëmë knasë. Kur lunë me profesora që ke studiu të ta, edhe dhe vjenë me lujtë projekta një dyqyshë e ki kolegë, pak edhe dhjenë marë, pak edhe adhen, po të jeshe që jenë shumë të hapën. Për shumë me mentor Zimbirën, kur këmë lujtë, ju e dini i kesin profesori, mentor është shumë strikt në fakultet, po kur këmë lujtë në shfaqe me mentorin, në manë është komplet një mentor tjetër. Krejt tjetër njerë është, do më thonë, unë këtë më knasë me të të punu. Krejt dyshe prej pedagog që shi në mësu me po. Jo, s'ta mërmenja. Ti thuj, jo, mësë s'ka shansë me konë këtë. Ka mentorik. Jo, mësë mentorik. Po, nuk e dizë me mentorin nuk më karom, një, që përmene profesorin Luan Njoa, a është i pa diskutushëm, është maj miri, edhe si pedagog që kërëm, po edhe si aktor, u kene Luan Njoa është, oj, ka e kësaj punë. Absolutisht, absolutisht. A ose mentori shumë më pa të bo pështypja, përden, profesori mentori të mënë është, nuk mundi me marë me menë, është komplet që me konë të të rëkush, e përden në teatër, kërë e ki kolegën, të një mënë, është shumë i afët, është shumë, për një shëpja asoj distansës që e konë fakultet, e din që ty u zënë asë me këshyrë. Qa është është? A, ty është këtë të rëmabe. Meti me, po mëndoj, kanë prej ftyra publike, nuk më nëshme të vërru në ekran. Nuk do me thonë me qenë... Këllëtu dhe ma edhe. Kush ka se harua? Asë kikë të tja? Jo, që ka shkesh me ble bukë. Edunin që pasu me doja ishtë. A po prapë të qaja që ndërën? Ja, po më nëjës, adhen, jo, po pa e gare, se nuk është që... Ase po sosh një kom, po të mre nuk kom, se më stinglejt a shumë, ase me dhe me kone me kërkën, se kom keqën, nuk o shumë pëngën, më kërgosh, a vëdin, unë për vetë një kërë shumë politikë, mund të qështë e heke, se më bujnë nërvaz. Jo, më politikë, ata e në ma VIP se na. Jo, që si e në VIP, po më bujnë nërvaz. Mëtë mëse merë personalit që për të të Valiria, se na pikrish për qëtot këna thirë, se e dim që i edhe një kritik i artit, se mëse e kësë një dhe, po, pra ndaj edhe për të pëjtë Valiria që... Pra ndaj ka vesh qërapët portokalli. Portokalli, portokalli. Portokallia është në zyra që gruja me pëlqen shumë, dhe unë tash me pëlqej, që i shko në zyra mirë, ty me nuk e këmë ditë në përpara. Që da e kërë u martova, ta kërë u martova e mura vesh për të poshtër e kësha pas nonën. Met, a ka të mtu dikosh në herë me të pengu në punën që ti e ke po? Po, une. Se o e donë? Qa është të bet? Puna o konë që është të... Me më pengu në qëfar kuptimi, a më përgjësik shtë? Me ta në gjullë ka pak, me... Aji, që ke folë, non-stop, gjithë. Të regona diqka të mërë. Si që e rasi që ta prej suedis njëri që e ka... Jo mërë, aja së shtu zhë. Aja së mbengon, një mërë kokë shtu. Një mërë kokë shtu, a vëdhe në kokë shtu që e në mënu me na da si partnera, e në mënu... Si kur ta e më na dovisht. Ja, po flasë si dyshe, edhe njën mënu shumë, kanë bo, kanë shtitë spira, po nuk i kena hënepës. Më dhonë, kej dëvonë, a, po kej, edhe pëse, se... Si tendenca dhe me edhe pa për ty të... I po, jo, që të kalëzevis një rast. Këj rasti, ma e në fundit birë kjoj me... Me banka? Po. Dhe me dhonë të nanë kompanijën, do me punë, të apitem. Përshë më dhonë, neshë të ashtë momentalesht, nuk kej këm idejnë asë ma dëvogër së pare në kompanijë. Financat i komë? Se i ka e doni. Nuk, his idejnë nuk e këmë. Më në zdi, më prej në mbron për që di së opore në kompanistash. Burimi përshamë merë me kontrata me sena, unë e mera pak ma shumë e sponsora. Dalla për ta kena, shkëna këtë bashkë, po ma shumë merë në anë. Pak ma... Se cilin punën e vetë. Edhe thire në donin i thojnë... E donë këqyrë se e kishë pas tonë dykosh atina, që një familjarët e donin, që e donin njën të e vjedhë burimi edhe meti. Edhe kër e këna morën asë informonë, da e këna njës me kesh.
Se, më dhe me kanë thirë ti t'ua bojt gojlën. Do më thonë, ka qenë problemi, gabimi maj masë që mu kanë drejtu mu. Që kishën drejtu po, medit, okej, okay, po, se po, t'vjene si do në vërimit, a unë i kom pasë. Besu, s'ko shonë, za bëdhen, a jo më mlohat dikush në drejtu. A bëdhen, hajde një vesh dhe kishë thonë që u bo. Huqje totale. Po, huqje totale, do më thonë mu, unë i kom ketë financë, centin e di ku shkanë, do më thonë. Taman e mum, tha, e se këtam do këtë i thash poa, unë të ne jazgata, poa e qysh. A poa, ja buna, po, se që ashtu mdo këtë, ka ka i të ne pritë që mu qelë ma shumë me këqyrë sakt prej ku po vjen burimi. E ku e kishtë tendencë në ku, a i vishme një mu e donit, se familjare e donit, ai, se jo, a i shkreti tendenca dikuj tjetër, me na prish neve, po a i një familjari joni, na më kallëzoi mu, një familjari jemi, me dhe me këqyrë qeli sytë se mrapa shpinës po ta bojnë grobë njërzia. Se qështu qështu më kanë thonë. A thash, okej, okay, edhe i kalzoa, këtë juna janë isë më tretë, du më thonë me kishë. A po, me thonë të ndrani pozicionet në punë, se apësha e zbulut kësh ka është funksionin që e ka. A përshë biru në gullëm. Dhe se, ndrani, me të di që ndrani. Qaj ko ka ngull, kështu, mo që shpi ngull, je matë, që e matë mirë, s'kom një. A ta të mendu që e keni ndru, pës dhe dhe metë, rrugë se doni. Po dhe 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 se mu do kështë të metë pak pik, puna e zarfit, se të këshërë qa qëshpe këshyrë metin, qëshpe qelë, zarfin, qëshpe le gjamë pykje. Edhe unë e tash zarfa, edhe ty, unë e veç me pare. Me pare, po, mund me qilu se njën e pëj zarfa së qare. A ka pare? Po, po, po. Që një ditë njën e disaj qilaj që të bre, 200.000, që e që shetën të holante, të holjojshin, më rengati, shpatës. Unë e kutë, gapaj kutë, në nafiq, kur ja futë një, qëjnë, ja që lënë. A në derët, zarfen, pre, mësë, dhe tësë. Sposiva. Aj, dhe se ki kore, më nga që të jemë, ka dole, qështu, menohër, e këshyrë, mena njërë, mëse. Një që peqeli, bre, që gjështu? Ja, peqeli dhe mirë, bile. A me ledzua? Dy tri copa të koka këto? Me ledzua, me knua, me... Krejt për mu e pse mu dy? Po, qështë të qëllojnë këto? Dialitezës. Dikuna qëllojnë nga nepotizëm. Ta është e zgjell, apo dëna to, apo dëna të pytje, cilën dy që. Qërë mundësit? Mundësit atë vinë matë mira na janë njërë. Thirë dikën në telefon dhe i në skena situatë kinë se të kam betur hatrit diqka me të. Please, bëje. Ja, vonasht. Vojon është me gjithkon, këndë që e thire. Burimi flajt, o dek, burimi në gjithë. Burimi flajt. Sinqerisht po t'kallëzoj njerës me cilë të ri, e kom shumë problemi që po menoj, po këshyri konë muj. Ishtë konforja ma e mirë ever që i kështë ditë, edhe t'je bënë mirë e di. Feri lirën, të i birë dhe mu jo metë. E velë qënë load speaker edhe që. Sërë të i birë dhe mu kërë shkerë. Në skenoj e një situatë edhe më gjithë. Pëm qëtë të se Iliri është Iliri janë Big Brother, sigur. Alo, Iliri që abone? Që më dojë, kështë në zinë në dikë. Apo a, ngombre se jam me një farë situatë e fort keqe. Pa, mirë. Qysh, a jeme kera, kështë e mujtë me ardhë që tu jem ka veterniku, më ka naldo. Jem të mëzaj e batë, jem të mëbo gjeste. Kusht ka naldo? Më ka naldo dikur s'pedi, dy kere, s'po mlojnë me livrit, lo. Po, më rëva, ku nje? Të veterniku naldo, bal. Po, veç hajt, amon ma shpejt se s'po guzoj as pikerit me daljen të mëbo gjeste. Jo, më rëve që për njës në hajt, bal. O bal. Kushka? Iliri, tërbunja. Po. Më njerë, pa një pa dy dorën e kërë, a? E, ja kështë. Kështë i pasovë në cushë. O bal. Jem të bajgare se jemi në emision. Pak pa thënë nata e mirë, e thashtë thiri ty, se e di që t'kom dës të amani. E mështë në këta që kisha një pytje që të pizarfit me thirë dikon me inskenu komplet situatën. A, okej. Okay. Hajtë të dua, okay. Ti epi 50 arët të me. Një emision, po për që ka do në aty jëmë. E di, gjithmonë të dua, të kam loqëk. Bravo. Bravo, përshëndesim. E përshëndesim Ilirin, se për një me e pas këtë dasë përdo. Por që se shumë ka nevoj Kosova. Iliri që momentarisht në punë, është që është drejtori marketingu të Big Brother. Në regji është tash momentalisht atë. Po, momentalisht është në punë. Do më thonë është gjendje milion krejt edhe më artë.
Do me thonë Big Brother kanë mujtë kamera dhe me shku me ra, me bo, ku me di që kanë dhe atje kamera të nesë, së është Iliri, ato Iliri o të nga mas veterniku të doni. Jo derin qatë situatë me mu miraj me kamera, po me di qka tjetër, po është bajage përgjecë për punën që e bërë. A vë dini për cëllë api dollin vlogët, api dollin ato, api dollin... Shumë bukë, mësë le zë pijit, ba, se e kanë që luti. Kaj, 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 E tanë, zamaj. Apo së lezu mua? Jo, se ne... Jo, bre se u krybe e puna me zorë, pa se për tash... A disa lujen e kemë, dhe në sabakina me meqë qëto. Për që kja kemë interesant. Parës dhe shami u pytë, po, bo, unë gatruhe dhe filloj... Qeshura të qara dhe më ngelli pytja në medhë. Dhe shami u pytë, shë. Që tash më ti punani, bashkë punani, jeni bashkë, që bo... Kur dilni, kur... Kur hani, kur peni, kur filloni me punu, kur e veq e nis një situatë, një skeq, një asin e kësin. Qka ju bën nervës, cili vënohët, cili me cili nuk pajtohët, cili zakonisht në raste, abdin raste me raste që nuk njeni, nuk përshtateni, nuk përputheni, vjen deri te nervoza. A ka kësi situatë? Ka gjithmonë, kushdo që të thotë që s'ka... Gjinjen. Gjinjen, që më stëmë me raj. Gjinjen. Për ndryshe, Emeti është pak ma impulsiv, bëhet nervës shumë shpejt, po këthejet, rikëthejet me njerë, abdin kërkon falje. Unë jëmë shumë majqet. Mu më vynë shumë me mbu nervës, për me emriat kulmin edhe me shpërthyshëm. Nuk ka pas na herë na i rast. Kemi i raste ku me metin na përlami kështot për punë, për qka do qoftë. Edhe po e dim sakt ku e kena ambicjen edhe pikën, kështot që këto jenë shumë normal, është pjesë e punës edhe proceset, ku na di na ka njerë mu përla, po prap dalim në to pika tona edhe që të sot situata. E kur jeni përla për herë të fundit edhe për shkaj një përla? Për herë të fundit... Në soma. Në soma para dhe no. Po së kone përla me, e shkone diskutim për një më betë, po se kalzojmë për shka o kone më betë, se është e mranshme. Po është... Ajo koni më abet që e kena nuk u kone është taj përljome, nuk u kone kësi përljome e gjirime, që i përljome ka njere... Ti ka njere sanet mu keq kuptu, masanej... Diskutoj, nuk i nalim që aty me demek, okej, hajt ma tha edhe të shuina këtë më abet, jo, jo. E diskutoj me kryme më shenjë. Se më the që shtot, unë e thash që shtot, pse ma the që ta, pse e bune që ta, e diskutoj me dhe masanej i... A sëllë kështo kur jeni me nerva si për, a sëllë... Se që një dure, na? Në këmë emësi, se veqëm gjuhët edhe manon frimën. Në rutin, gjatë nga të shmeri, veqëm pra të njërë. Ne veqëm në skatole matë që të vlakë. Jo, jo, veqë pregatitër, ti veqëm kërë... Vjen puna kur dheri të muqu më natë pikë, së shantë. Sozat nuk shkon kur, se sozat janë precës punës. Njerës të pjekun. Se qëropat... Se me shto qëropat dhe me falë... Neti e kam e mi falë, se qëropat për shutën... I kam e një parë shutët njëta, edhe një parë kaltër ta shumë e mi... Neti, du një parë për shutën, një parë qështë... Për të kalta... Edhe shko një gjë në shtumë, Big Brother... Po, ja gjë si tapja, bëj... Oke, është kua për luen që ka dim që ka zdim... Pytjet vlejmë për të dytë... Dhe me thonë jëmë pytjes ti për qëtira, për biologi, për geografi, e kësisane... Biologi, brej... Astronomi, e kështë... A dhe në to... Pytjet atje që i këna marë... Ku këna arë në kleza... Sa është a i ka skeleti i njërit? 200 të vajë, këmë doke nëse zga bëj... Jo... Ku ku e për para një anë një ave, diqka... 305 ose... Pash mua ke pytje serioze që kja pun ajgare. Pash zotër. Jo, bre ke ajgare. E di që përshë kjusha shumë serioze. Sa arda që ka qatë zotër me lojë për ne, po e di që ashtë... Qa një për një me për ta bëjë, sa thira i koj risi? Qysh? O, është... Jo, dhe ndi me dollu i risin fema në moshë. Po. E di... Se ka një për në moshë. Stavë, në shta këm keshë. Dy fore që këm keshë, dhe me thonë, kështu, bëjë një mirë është që kjeve me i risin. Me i risin. Moshë këm fema në dhe me një që këm keshë shumë. Tha, e pinë tha cigarën, tha para bobeza. Ju më dhe boba e për para meje. Qaknëri se ka të zonë babën e vetë të pitë cigare. Kërëkër një sta, shumë dhe këmë kje, ju më dhe boba e për para meje, shumë. Shumë dhe boba e bire pimë. Kërë e kapi, që ka që pëmë, kërë e peke, ju, që është shumë. Hajdës, i këtëm se rizikë. Hajdës, ato pyqe. E sa pika të zezaj ka panda, e dënë. Sa pika të zezaj ka panda, qëfar pyfe briljante që urime keni fituar.
I konjo kotër me një dokumentor që po ta vo. Po? A një dokumentor tjetër i ko veç dy. A e dim pse? Pse? Sepse. Sepse ke përgjigje. Okej. Pa e një dhuna herë me një tjetërin, kështë që s'keni full dhe dit. Gja, kur. Kur. Ska ndodh, okej. Borgje... Se po më gjirë mund. Jam të piti e para. Deq. Të li ka qenë burgje me i matë që e këni marë dhe njerë. Që e këna marë? Po. Që e kemi marë? Po. Këni marë dy kujtë bërqë. A, da, që e këna marë dy kujtë bërqë. Aha. Wallajnë. O, vetë nga kush nga ko bërqë, të kalëzaj më të rejmë, mështë nga kam bërqë. A, ju kam bërqë, më. Kush në ka matë shumë t'i bërqë? E, jas, më nga jas. Po, ne, sa për shumë nga. Shumë në kodë, zara kodë, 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 kodë. E kape? Në bisë mi apë në qashë, këti në bërgja, u shashë. €26,000. Vesh njoni, tha. Vesh njoni. Vesh njoni, tha, €26,000 mi ka bërgjë. Kena. Po, kem. Kur punan me produkte, ki. Ski, pa pa shumë bërgjë, s'po banë. Cili është vesi maj ka që e keni? U në vesë e kam një banë nërvozë, që e kam që ta... Amo është nërvozë e punës. Momentale. Edhe është momentale dhe... Amo e unë eksplodoj, unë eksplodon shumë shpejt, shtu. Kjo është përshka këdhe të diabetit që e kam. Okej. Por së të thashtë ta ma bojnë rafshtë dhe me hajtë se mira, mira, hajtë e njeri së mirë. E ka që shë ka punën kë, a? Se? E ka që shë ka punën. Qëto e kam pak pikë dëpë që në punë edhe njerës që më arsitu, më shumë kënë i thu një sen që u bo, përshamu që ke gotë, u dosh me konë që e mund qëtë pëj shina vë komplet, në me thonë. Musë më arsë të, se vishë pëtëm nuk dosh me konë qëtu. Musë më arsë të pse gëllon qëtu. Vishë pëtëm nuk u dosh me konë qëtu, mëse zgagë ma njëna. Së kini vëjë më arsë du. Po, kryo e për timi. Njësë e njësë më arsë du, mu më shkatërojnë, dhe ma... Shë që rësko altime veti, se... E dojnë, vesë të keq? Sti, nuk Shë që e pas për hejtë. Se të kalit. Të kalit gjitha. Ta shë arsëtu është metit, apo? Ta shë arsëtu është metit. Më falj me të se këm gabu, se këm menu që është. Këm menu që është u këm pas këm dhe. Ti pari me qëdëqëm që e konsiderin të vitja? Maj që anë? Qëdëqëm. Qëdëqëm, ti pari. Ti i pari. Ti i pari. Nëse ti i dyti. A mujna te ti i dyti? Po. Edhe të i treti mund është në sëda. Edhe të dy dytin në alëve, mësë shumë. Qështë i kërë anët e? Edhe nisha në alë qatë. Qështë i kërë anët e? Që në marrë vështë atë të zeshtë në rëvejti. Jo, i lëshë. Jo, na mesu i mirë mi vështë. Mesi e pas ka fitu këto... Ballondorin, apet. Gjëzë këtë të thonë? Pa lidhe, shumë pa lidhe. Pas ka zbritje në dru. Po lidhë që ka fitu mesi, së më... Po le dëndoj me që të branda në emision kur i e gjepo? Jo, po më vinë, mu zakonisht jemi abonum... Mdojme. Në telenovela. Pytës në keni të ikë, besoj në keni të edit, po... Olaj, së përdi, ti parë që ditë shumë nervozën, qëto a kam... Qëto a kam kështu... Që ke përmush të që ditë shme. Po nuk është ndyshka... Ska masonë në najfar ti pare që kësha mujt me cek ose me vequ, kështët. Pashdo me pyjtje tjetër. Jo dhe Valire, qësh pja bojmë se metëm, se nuk jënë ka dojnë më përgjith. Metëm, të qëto. Së pja në zeri, ma... Këtë bet. Pyjtje tjetër. A të bëjnë një uve në pyjtje? Ha, te më ardë në mision të namë, në më bo pyjtje. Ne me sfarë, se namë që i thëjmë... Pingvingi. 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 Pinguini, a kogoj. A kogoj? Po. Njoni më ka thonë që ka, po... Goj? Goj, qëta, gjoj, gjoj. Goj? Goj, goj, goj. Gjunje? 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 Ka pingvini gjunje? Ka pingvini gjunje? Në base ka, në base s'ka. Menaja pa. A, qatë të mund të shi? Menaja që shrejtë dhe ako gjoj. Për të këshyri që shrejtë, të luj, edhe ishdoshme. Uj, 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 uj. S'pas ka.
Se me pas vinim se me pas stabilizohet edhe hes normal. A pa ulë. I Po mire ki. Mjalta hahet apo pihet? Kush? Mjalta hahet apo pihet? Po më varet tash ti nëse është mjalta krete. Nëse çaj e pin. Nëse çaj ose mjalta, skuaj të bësh. Mjalta hahet apo pihet? Hahet. E supa është ahat a pijet. Mjalta, mjalta. Mjalta ahat, që e shtin gojët dhe unë qurë, bang, bang, me të zërë punë, se nuk është që veqe shtin. Pijet. Pijet. Sa një unë edhe, e i këm të dy djemë, ha që dhe dinë të cfarë kohë edhe është. A një unë edhe të kam e konë vërën tjetëri kohë e mirë, dhe gjithë e si lëjnë. E gjush ke përgjigja ma? A se di ullë e asu për shtë pjeve e si ullë. Nëse kjetë e Barceleta, një unë shkonë në qerdhe, shkonë një unë në qerdhe me varë fëmin. E da në shkonë një unë në qerdhe me marë fëmin edhe i lëdhë, që më shtë pej punë e një vazhjiptare shumë, i lëdhë ka punu gjithë ditë. Edhe ja bënë që tja, cili është i jutë, i jutë, ja i thotë, ama një unë në cëllën durë, se nesër të me prua petë. Cili është njeri më i rëndësishëm për juve? Kjo pytja që Besfortit se ka qef për i natë jam të e bo. Dhe vish mja kup zamrën, fëtë se bëllë e dasht ta krejt emisionit. Për ja ku me plasë. Ja, ja, nuk më i pa kap me ti. Te edin që të dua. Më s'kallë të. Se fillë e ka vendin e vetë. Nana e ka vendin e vetë. Babi e ka vendin e vetë. Ta shëgruja e ka vendin e vetë. Kështë që nuk mund është me thonë veç që kjoj person është edhe gjithë ka përfundon të qaj person. Që është vlejnë ta të pasa martunët. Ta din nana ba gruja. Po, për dryshe jo. Po. Pa te lashe. Së mund është me vequ për shemull me thonë nana, se nana të epë komplet një dashni tjetër të pastër, gruja të epë një dashni komplet tjetër. Pak ma të zhë. Babi të epë një dashni tjetër, se cile e ka vendin e vetë. Qështat, qështat kolego? Pajtona, pajtona. Pajtona me parafullësit të tjallë. Pajtona me parafullësit, ajdit e në mirë. Jo, për në me është problem me vequ në një farë mënyrë është problem, edhe me thonë, qëta e ko ma të rëndësishëm se qëta, ose normalisht gjithmonë të dikush e ki pak ma, një dashni pak ma të veçanë, një raport, për në kësha mujtë me thonë pak ma ndryshe, unë e këm pas me nanën temra me t'ike, një raport për e me shumë ndryshe se me krejtë. Po, realisht tash mos, nuk e tash e kam, me sesilin e kam raportin edhe në, mëj me thonë, po me nanën e këm pas pak ma ndryshe se me nanën këm folë për gjithë shkatu, me thonë ajo konë njëri që edhe për biznes, edhe për punë, edhe për një problem, edhe për gjithë shka unë këm folë me ta, edhe në këm pas dyqysh njërin e parë, për çdo problem, çdo punë, çdo diçka unë me të rëjmë shku këmë diskutu. Do më pa morë me një mësojnë, asë këmë marë asë një vendim. E për tash nuk e kam që ata halatë e kërkush, nuk nese mës t'jes në asë, se me fjollën ne kemi ndërtu një farloj raportis që diskutujem shumë për biznes edhe për punë për gjithësi. Diskutujem bagi shumë edhe marë menime shumë një tjetërët. I kena dy profesionet shumë të kondrë të anjane me tjetërin, po thjesht marim e ndime dhe një sen që amë pëlqen të fjolla shumë, që kur nuk të thëtë për shamull, unë e diskutojmë për shamull për një punë, caktume, kur nuk t'ja përgjigje që atë. Du të me lanë e dy, me diskutua e me vetën e vetë, me menu, edhe të arim e t'a dhe një përgjigje, diska nëse vështë. Dërë me marë një asë. Apo të bjenë me pritë heqë? Po, më bjenë, presë. Apo të bjenë shpesh me pritë se? Shpesh. Me pritë të ka kërë që apo shpesh. Këtë gjatë të diskutën me to, ajo e prekë ka 2-3 ditë, që ato për të... A që mu më jam bënja përgjigje. A më falë mëse me mëse personalisë. Ti më njëm të përgjigje se ekonomistë, kështë që ta prapë i prejnë se anëtë. Shpejt. E kuj i ka të me i tolla, pre Qa e ki, u lasë këtë qështë dushtu. Po, qështë? Ja, më stani më brada. I love you. Fesh, kone e kësha... A i vogle, a e zbulohë. Business, business. Business, business. Business, business. Me qëtë regjine biznesit e kësha përmbyllë emisionin se ka bërë dhe minuta. Qështë me përmbyllë? Qështë të rezervuar për ne dhe ju. Kalaj është. Shumë... Me këta dy legjene, o të tjale. Ullë që atë është, hajde falim dhe rëtë shumë. Qështë Shkuna, atë këmë thonë... Qështë, e ka me fjale e këna bube sfarë? Atë këmë thonë, mos mi thirë. Atë thash, nuk bojnë... Po, te e kite zakë.
Po e kom të zak, po që ta bën i juti, që ta bën i juti, i huj i kur s'ta bën. Shikus të dashur ishin këta dy aktorët mrekullushëm, dy, themi, dy gjigantat skenës, dy shumë simpatika, po, na bënë një humoresk shumë bukur, një satir ashtu të themi, u futën pa i thirë fare dhe dolën pa i përshëndet fare. Pa i përzërën fare. Edon Bërveniku dhe Muhammed Ahmed... Muhammed Arifi me neve në studio, na knaqën sonte, besoj që jeni knaqë edhe ju. Shihemi nesër në të njëjtën kohë. Natën e mirë, faleminderit shumë. Natën.